15 miliard dollar është shuma që Ukraina kërkon të marrë kredi nga Fondi Monetar Ndërkombëtar për të rimëkëmbur ekonominë e saj, të gjurmëzuar nga pushtimi rus. Pas një vizite në vend, drejtoresha e FMN-s Kristalina Georgieva shpjegoi se si qeveria ukrainase po vijon me politikat e saj fiskale dhe monetare, duke lënë vend dhe përpak optimizëm. Ajo u shpreh se aspekti më i rëndësishëm i vizitës në Ukrainë është se ekonomia funksionon dhe se populli i Ukrainas është i fortë. Një vit më parë, është mbledhur më shumë se 36% i prodhimit të brendshëm bruto në taksa. Dhe për çdo që njeh dinamikat e një vendi të prekur nga një luftë, ky fakt është shumë befasues sipas saj. Georgieva këmbgulli se inflacioni dhe korrupsioni nuk po e thyejnë dot Ukrainën, duke shtuar se vendi ka arritur të ruajë inflacionin në nivelin 25%. Një hedhën e lartë gjithsesi, por shumë më pak se sa do të mund të ishte në mungesë të një politike të fortë monetare. Ashtu si dihet, ka pasur dhe raste korrupsioni, por ajo tha se kishte marrë premtimin se do të ketë një impenjim të qartë në luftën kundër korrupsionit. Georgieva parashikon një rimëkëmbje graduale për këtë vit, pas një kontraktimi prej më shumë se 30% të ekonomisë ukrainase. Dhe komuniteti sipërmarrës i vendit po i përballon mirë pasojat e luftës. Presidentja e FMN-s u shpreh se sipërmarrësit shohin se si qeveria zgjidh me sukses problemet që regjistrohen. Për shembull, Rusia nisi të bombardonte infrastrukturat kritike dhe shumë shpejt u importuan gjenerator, duke u vendosur në mënyrë strategjike për të siguruar se vendi mund të funksionojë dhe se sipërmarrjet mund të punojnë. Në të njëjtën mënyrë, Georgieva shpjegon se janë projektuar plane emergjence për të bërë të mundur që ndërprerja e furnizimit me energji në një vend të caktuar të mos ndikojë në të gjithë ekonominë, një situatë që u pa në muajt e parë të luftës. Sipas një vlerësimi të Bankës Botërore për ndërtimin e Ukrainës, do të duhen rreth 350 miliard dollar, një sfidë për të cilën duhet menduar para se të përfundojë lufta. Fondi Monetar Ndërkombëtar sapo ka miratuar një marrëveshje për mbështetje ndaj vendit, pa përmendur shifra që duhet miratuar në mënyrë formale dhe nga bordi i saj.